global. Dëgjo, Evropa po e pagun shtrejt hipokrizinë vetë, politika evropiane edhe amerikane, për gdhelin që ja kanë borë Rusis që ka që ka gjvite, dhe kjo për gdhelje ka shku për mes Vučićit dhe për mes Sërbis. Për hirë të për gdheljes ruse, ne 5 vendet bashkimit evropian nuk na kanë pranu pavarësin. Për hirë të për gdheljes ruse, neve do me thonë jemi duke vujtë që 20 vite si shtet nga djali i Vockel i Putinit që është Vučićit dhe Sërbia. Prandaj mendoj që është hera e fundit që këta byrokrat të Bruxellit edhe të Washingtonit të zgjohen nga gjumi dhe të din që me Vučićin, me Sërbin dhe me Rusin mund të komunikohet vetëm për mes gjuhës të forcës.